Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nuk mund të fillohet dita ndryshe përveç se duke i përkullur dhe duke i rikujtuar dhe njëherë këta që janë ata që dhanë më të shtrajtën për lirin që ekzojmë sot, po natyrisht që duhet t'ja rikujtoj gjithve edhe vetës ta kemë për para se më duhet ta qoj deri në fund amanetin e tyre, se duhet punoj me përkushtim, duhet të jemi ata që ndrojmë kohën e zhvillimit pozitivisht për komunën e Gjakovës dhe që edhe sakrifica atyre të jetë në një farë forme ajo e cila jep kuptim edhe jetës tonë, por edhe që ka arritur deri në fund amaneti që gjithë të jenë të lumtur, por natyrisht edhe të shërënjosim varfërinë dhe mungesën e zhvillimit në komunën tonë. Po, është e pa mundun të fillohet diçka mbarë në komunën e Gjakovës nëse nuk nderohen ata që dhanë më të shtrejtën për lirin tonë. Komuna jonë karakterizohet me një numër shumë të madhë të viktimave, të dëshmorve, të martirve, të atyre cilët me të vërtet kanë dhanë më të shtrejtën, por cilët duhet ju qohet amanitin vend. Ne kemi nevoj për më te për zhvillim, kemi nevoj për angazhim, kemi nevoj për jetë më të lumtur për ata që mbetën pas. Unë sot e fillova ditën me ta, ndërsa do të vazhdoj me gjitha obligime tjera të cilët i ka kryetaria komunës, por duke mos haru gjithmonë që e kam një peshë të rëndë që të mirem me problemet e rënda sociale që me cilat karakterizohet komuna Gjakovës. Pikërisht për njerëzit që kanë humbur më dashjet e tyre, çka keni mendu më këtyre, e në farë mënyre për Gjakovë kanë llogaritë si shpresa e tyre? Po, ne kemi paraqitur që çdo gjë që është në kuadër të politikave të qeverisjes lokale të ketë, domethënë, lehtësira për familjet e dëshmorëve dhe martirëve, duke filluar nga obligimet të cilat janë komunale, tatimi në pronë, por gjithashtu edhe organizimin e aktiviteteve, dhënien përparësi për bursat e fëmijëve dhe familjarëve, e gjithashtu edhe mundësitë tjera të punësimit, të cilat do të realizohen përmes partneritetit publiko-privat. Secila komunë ka asetet e veta, të cilat mund t'i japë në shfrytëzim, por me të cilat natyrisht se ekzistojnë kushte dhe kritere të cilat duhet të plotësohen nga ata të cilat i marrin, dhe ne gjithmonë do të kemi kriter që të miren parasysh kategoritë e dalja nga lufta, për shkak se në komunën e Gjakovës janë shumë, dhe edhe gjithmonë periudhën e pas luftës, por edhe gjatë fushatës, ka ardhur në vëmendjen time që ka një numër të konsiderueshëm të njerëzve të cilët ende nuk e kanë mbyllur atë kapitull në shpirtrat e tyre, duke i ndjerë edhe pasojat e luftës, por duke mos qenë të qetë edhe me atë se çfarë ka ndodhur. Lavdi! Lavdi!